kujra dhe tonë mund të dekorojnë peshqit të privuar prej rrezeve të dietit. Kjo sekuencë e udhëtimit metaforik të jetës së një peshku është pjesë e filmit Këto ujra të ëmbla të turbullta. Ujri është gjallë dhe i frikshëm. Artisti Drian Zeneli ja dedikon fablën e këtij videoarti shkencëtares së parë shqiptare Sabiha Kasimatit. Ajo që më interesonte ishte mos fisja më për Sabiha Kasimatin si viktim, për Sabiha Kasimatin si heroin, si një Prometeo bashkohor, të cilët sakrifikon jetën e vetë për t'i dhënë shkencës. Projekti u prezantua në Qendrën e Artit Agimi duke shënuar takimin e 4 të ciklit shënime video në një bisedë të drejtuar nga kuratori Stefano Romano. Ideja e Zenelit për të nxjerrë në pas sakrificat e Kasimatit për dijen dhe të drejtën lind 4 vjet më parë. Ai nis të hulumtojë në arkiva mbi atë që mund të gjente nga vepra e saj. Kjo është një shprehje që unë kam marrë nga diploma saj që kam lexuar, prandaj lindë edhe titulli. Sabihaja u ekzekutua në 51-shin bashkë me 21 intelektual të tjerë, me akuzën se kishin hedhur bombën në ambasadën sovjetike. Ishte një person, siç thash, ku thejte gjithmonë barierat, luftonte kundër padrejtësive, edhe një nër ato ajo sheshe si Enveri, po shkatronte vendin, si po e drejtonte këtë vend, dhe i thot me çfarë njerëzish do të ndërtosh ti këtë vend. Pas kuintat e punës që Zeneli rëfen në këtë takim, e sjellin më të plot figurën e saj. Ajo ishte peshku i vetëm i llojit të saj që në kohën kur studionte në liceun Frëng në Korçë, si e para nxënëse vajzë. Frekuentonte të njëjtën klasë me Enver Hoxhën. Siç thekson artisti, mund të kishte zgjedhur të fluturonte në Universitetin e Torinos ku diplomua, por zgjodhi ujrat shqiptar të liçenit që diktatura do t'i turbullonte. Dhe kanë luftu kundër totalitarismeve të ndryshme të cilët vazhdojnë edhe në ditët e sotshme. Edhe në film, artisti vë theksin tek rëndësia e kujtesës që figura e Kasimatit të gjej vendin e duhur në vendin tonë. Nuk ka dhimbje më të madhe se ti jesh e harruar. Besoj që ose kjo figurë do vinte nga një shtetë si Italia apo Gjermania, sot do ishte në librat e shkencës një figurë shumë e rëndësishme. Personazhin e Sabihas Drian Zeneli e ka prezantuar edhe në rajonin e Puljas një vit më parë përmes një projekti ku përfshiu dhe të rinjt italian.